Të nderuar kolegë, pra se kemi mbetur, se ministrat kanë punë tjera, po në të shojnë, kanë hapur rrugën për në Europë, kanë ngellet 2 plakat e fundit për të shtrur dhe kalojmë vim në Europë. Disim kujtojt kjo punë e Europës, më toni, që të afusit ti? Është një komedi e Fadil Hasës, kur në vitet 2000 kometa Allej do bënte namin, zbritën Europa, zbritën Shqipëri. E thamë, pse gëzoni, tha, se ne këtu në Shqipëri, tha, nuk jemi aq mirë. Që të përpikërisht për këte kemi ardhë, se jemi 100 vjetë mrapa edhe 50 vjetë anësh. Ne prapa tje kemi ngellur, kemi ecë një 10 vjetë, po prapime 90 vjetë mrapa, po 50 vjetë anësh nuk kemi lujt nga vendi farene. Se jemi se e valje që 3 hapa para dhe 2 mrapa votoni. Dhe ti thua që me reformat, ne kemi bërë do vend, po si do, cile reforma? Do të fillosh nga reforma në drejtësi, po. Ty të vjen të talë Gjevahiret, kryetari kolegjes në komision të ligjeve. I di toni. Të talë Gjevahiret të thot, e kemi ullë, thot me 16 dit, bet logun. Shikon në robi se s'po kupton, ore si ullë kjo dosjet, mullari dosje me 16 dit. Nga 16 vjetë, tha, kemi ullë 16 dit. Hape videon, jepja Europës ti, ta shikoj që ne kemi ullë nga 16 vjetë, 16 dit. E thresim atë të këllëpës, ajo s'ka Gjevahire, po prapë tha, i tha shokut toni, se në atë kohë ishte këtu, tha, harta teritoriale o t'i zonjë janë bërë mullarë, zdigje një 3 vjetë kanë kaluar, kemi kohë dhe 2 vjetë tjera, do t'a diskutojmë dhe do t'a shohim. Po si do veshti në Europë, kur ti e kje sistemin e drejtësisë copë, po kjo është shumë e madhe. Në kujtojt një në Europë, po të këtjap një fragment nga Europa, unë kur ne ikëm komision të ligjeve në Bundestag dhe kishim një tjetër kryetare, s'kishim shokun Ulsi, kishim shoqen Bushka në atë kohë. Dhe unë si euroskeptik që më cilësoj shokut toni, i thash, kemi ca vite që jemi pa gjykat kushtetuse. Mi po pastroj syzet a e tha, ore nuk po shof, mi po nuk po të gjojnë a veshët, edhe shoqja Bushka i tha, jo, s'është e vërtet. Godina gjykatës kushtetuse atjeshtë, s'kemi gjyqtar, tha, se gatrojët kjo euroskeptiku. Pra ne s'kishim gjyqtar të gjykatës kushtetuse, po ama kosheren atje kishim olësi. Dhe kjo do hynë në Europë. Ku do hynë në Europë jo? Ne akoma diskutojmë gjykatë kushtetuse, erdhen, vajten, hangën bukë, shnu ditën e punës e bën pushim dhe sot për balukun. Ne kemi gjykatë kushtetuse. Ku gjykatë kushtetuse? Është mledh 6 merë do të vendim. Ti do ishtë në Europë. Si do yke në Europë ti? Jo, nuk hytë në Europë shu. Se ti nuk e di që në Europa nuk qasë pa drita dhe ujë. E di ti pa jo? Jo, s'ka prapë. Ja ta shpjegoj unë ti dritën e lushinës. Se nga to bestaf kula nga shpia ime dhe derin këthes qemës se ti zotri sa e që bje i vesia ose ja fut njerë janë nga Italia i ikin dritat. Qudi trisht. Edhe e diku që shironia fatet tje sa ti kishit drejtu s'jut atë to shëhes a i thoshte kosha plerash ju shtrojun dush që do një lulishte ju bëjun gjitha drita mos kërkoni. Jo, drita jo, se nuk bëhet do t'i vestimi. Jo, është gjunava atje, nuk alo do t'i 20 kilovolts. Ne jemi akoma me qenef të fiku, toni do ikin në Europë. Ku do vem në Europë me qenef të fiku? Nëse gjenë do të se s'ka dritat, haj qeni. Do ishti me ujë. Ore, ku do veni ju pa ujë? Atje vajdu bëm muti kavalet në Vlorë. Qa bani? Ku do veni ju me ujë? Ku? Ku do jeni pas 5 ditë? Mi që fillon morat krujnë koko që kujtu që s'ka ujë. Po si do veni ju me ujë kur të fjerë, zjarëfisët e lushjes qonin ujë për të pirë. Si do veni ju? Ku do veni në Europë ju? Para s'ka si ujë. Zjarëfisët e lushjes nga do ujë për të pirë, për të bërë gjellën. Ju do hyni në Europë. Si do hyni në Europë ju? Si do hyni në Europë ju? Pra pa e diti që kanë majtë ato branda do zjarëfisës të toni? Më fjerë, pra më fjerë, këtu në gjitu. A ka në një për ju sfidë që përdor atë që ne paguajmë si ujë të pishëm, jo për të pirë, se për të pirë nuk diskutohet që jo, po për të hedhur gjellës që ta zgjemi në atë gatë. Ka në një nga ju? Se në lushnjë dhe ata që janë më fukaren detyrohen të blejtë ato botët e ujtë.
Kush pi ujë nga çesma? Ti do hysh në Europë. Si që Europë që ka kjo që të pa ujë në? Ku do vem? Ne s'kemi ujë për që nefa do vem në Europë. Si e hyke në Europë? A e thotë reforma në shëndetësi. A tjetër pediatria lushët të vesh më mrel. Se qartë bje jashtë hynë mrena. Lere i laqës, nuk diskutojt i laqës. Qaj laqës? Shko të onkologjiku. Alvem të onkologjiku, kanë nga i mu i laqët. Ja ka shkujt gazetarë gjithë. Shko shikoni onkologjikun. Registrohesh do të pa mikë në spital, ku? Qysh? Shko për rezonansë, do të 8 muj. Në mos ja heqim fitilin vetë. Dhe ju do thoni do hymë në Europë. Si ju ka në Europë shu? Nga do vem në Europë? Sistemi arsimit. I keni parë që bëhet në për shkollat tona? Se foli shoqja Manastir Liu, me që a realizoj katë fala, me që se dojt i qërët fala nga gjagji doktori, po pasa ikur, se të pëses po del me në televizor të nga tregosh arritit e tuja. Ku janë të reformat në arsim? Po një fakultetet po mbyllen, shkollat po mbyllen, ne kemi 5 klasë me klasë akoma, ne do hymë Europë. Që Europë e do hymë ne? Klasa dhe shkolla që mbyllen. Ne do hymë në Europë. Si do hymë në Europë? Ju thoni po na vim fonde se konkurrojnë denjësisht ne me ca shtete tjera. Si konkurrojnë denjësisht me ato fondet i parë që i vollën, që ikën për ndërtur Zoja Horën? Që s'ngeli oligark pa marë, se edhe të specët futën hundët, se s'u ngopën me ndërtime me kulla. Si do hymë në Europë ne? Ku do hymë në Europë ne? Kur te familje beqe që i vodhi gjitha, si do hymë në Europë ne? Fondet e BE-s është në burg pra për fondet e BE-s, ku do hymë në Europë? Do hymë në Europë. Që Europë është kjo? Po si do hymë në Europë që aksit gjitha të fondet që prit prapi blokoj investimet për teknologji në aksje, Karçana vazhdon në shtëpia, se ne nuk ja heqim prap shtëpi nga puna ata, se nuk paguhen qiranë e shtëpisë, se është shtëpi me qira. O zot, 10 milion euro një firmë që objekti rrymtarisë së saj e ka shitje çokolatash. Edhe ka marrë database atan, ajo i ka pastruar, i ka shplar. Kur objekti rrymtarisë nuk e përcakton një gjë të tillë. 10 milion euro. Por ku do hymë në Europë ne? Kështu do hymë në Europë ne? Po syet pra kështu në Europë, nuk hyet. Se ke parti e ullësi, shfryë sa dushti, se kështu shfryën dhe ata në Librazh, 7 orë se ra rruga. Kështu shfryën dhe ata, ja me dhe ata, se 7 orë s'po vinë dhe asi dungë fungë. Ha pra, kështu do ishë në Europë? Ra prapë sot ati dërmija ti tjetëri. I ra rruga prapë sot dërmija. Ore, si ka mundësi që bjen këto rrugët, ka shpejt gjitha. Ju asfaltis po ndihmon në arbur. E pra, ja kështu. Se punon të e ti lartë, edhe hithë të poshtë, rrinë ata poshtë shtatorë, gjatë vogla burë, s'ka si gjithë keqe. Ti do hysh në Europë. Nuk hyet në Europë me bregrisat të thash, sepse do t'i tregosh Europës, me përfaqësuesin që keni sot ministre, tregojnë një foton atë hershme dhe foton të anishme. Pse s'janë bërë gjithë shqiptarët si ajo, ballafaqimi? Ha pra, pse s'bën gjithë shqiptarët si kanë gati për në Europë? Kështu që ëndra europiane ullësi për mua që jam euroskeptik, si pas se ti në komision duhet ngresh pak zërin ullësise, më cilësoj euroskeptik toni. Dung fungu të treguan e që më ledh plerat, se me ata dhe a ishte shërbim të zgjedhjeve kësaj radhe me dung fungu. E kupto ku keni arritur? Aq keni një makineri e ngarkut nga Tirana, e kërkut 700 milion firmave të veja atje të hapi rrugën. Ja, kjo është emergjenca. Se vete për fik zjarrin atje ven me kova me ujë. Është turp. E di si është kjo puna, Odi, unë vat jap një këshill toni për ty në Europë, të marrë ka pas gjyshe ime i furk, mere furkën dhe tirë një lesh, se vetëm për këtë punin. Faleminderit. Zosi Gogu ka kërkuar fjalë. Dy momente i shijoj pa mas. Një dialektin muzikar, se më kujton fëmirin Buzë Remës në Berat, po kemi lëvizur të dy, kemi ardhur në kuvendin e Shqipërisë dhe duhet flasim si ligjbërës.
Dhe e dyta, skeqet e portokallis. Është shumë mirë që ti mbash copyrightin këtyre skeqeve, sepse ata ti shënojnë po dëgjoj. Baltën mua nuk ma tregojnë, as dritat që ikim. Qojmë në mëngjes, unë jetojnë Maknor, ka baltë atje, ka edhe drita. Po baltën, zotri, e pastron ai që e shef dhe që është atje për të pastruar baltën. Si që pastruan baltën e drejtësisë, që ti e shihje dhe i thoshje prokurores përgjithshme lavire rrugës, dhe sot vjen dhe na tregon banalitetin e të keqes. Pra, ndaj kur vim sot ata, gjitha ata emisarët e Europës thonë është përparim progres mbres lënës. Pse nuk e din ata që kanë balë të rrugët e Shqipërisë? Nuk e din ata që në Divjak, kur e kemi nisur në modernizimin e bujqësisë, atje ishin traktorët kinez, atje që ishte o i kuq, o që s'ndez. Zotri, integrimi europian nuk është klub Barsaletash. Po, integrimi europian është që baltës të marrësh atë lopatën e ta pastrosh, që shkollës që thua ti të marrësh edhe në një kohë rekord ti rindërtosh njësoj si që janë në Europë, që programet mësimore ti marrësh dhe ti modernizosh, që programet e bujqësisë pa tjetër që mundet të kenë edhe keq funksionim, po deshet ti dhe korupcion, po që kur ti i zë ato nuk i fsheh, dhe nuk shkon t'i bësh presion me libër shtëpie gjyqtarëve, po është të ballafaqohesh me ligjin atje dhe kush provohet që është ashtu si që pandehet të marri përgjegjësinë e vetë personale. Europa kështu është, kështu ka nisur dhe në fshatrat e Bullgarisë, se kështu si shtu ati kjo Barsaleta që tregon ti me gjyshe, me nëne, me rrugë me baltë, me spitale që nuk punojnë. Sot, po ta tregosh në Bullgari, mundet të përsërit të qeshin atje, po janë Europë, janë bërë pjesë e Europës, sepse çështja është kush lëviz, kush rregullon çdo ditë nga një spital, kush rregullon çdo ditë nga një shkollë, kush rregullon çdo ditë nga një gjykat, kush rregullon çdo ditë nga një prokurori, kush heq çdo ditë nga një radhë, kush çon çdo ditë nga një mjekim falas dhe kush fut tek rimbursimet nga një ilaç më shumë. Kjo është betejë për Europën. Faleminderit. Zoti Maja, fjalën për replikë. Se ma për... Jo, mu. Më përmendet ti mu. Tani unë fakt e përdora erën e fundit në komisionin e ligjeve kur u diskutuan këto 4 marrëveshjet, sepse e njëjta frymë diskutimi e zotit Koreshi ishte edhe në komision të ligjeve dhe unë i thash që je euroskeptik. Dhe sinqerisht sot nuk arrit ta kuptoj nga buron euroskepticizmi i zotit Koreshi, se ky është edhe i shkollës italiane të drejtësisë. Po kupton? Mirë, po kur ky gjitha shembujt i merr me lushnjën. Por unë dua t'i kujtoj zotit Koreshi që lushnja ta ndroj kanalin, mos shofe filma në YouTube, sepse lushnja nuk është më ajo e koncert, filmit koncert vitin 36. Është lushnja që nuk dua të hyj në domenin e ministrit bujqësisë, lushnja që sot ndoshta në eksportet që kemi në bujqësi sjell në buxhetin e shtetit diku ke 500 milion euro. Tani ndaje mendjen. Je euroskepticizmi të buron nga fakti që nuk ka val telefoni për te Rogozhinës kur vjen sa kalon Rogozhinën, se një nga kolegët e mia në komision tha, zoti Koreshi tha, mos i merr gjithë shembujt nga lushja, se me sa duket tha si të kalesh Rogozhinën s'ka val telefoni. Tani, nga i herë thot jam i shkollës italiane drejtësisë, pastaj gjitha gjërat na çon lushnje. Edhe për ta kthyer në seriozitetin e bisedës, lushnja sot është nga ato bashki që ka bërë më përpara se sa bashkitë e tjera emër në Europë. Lushnja është eksport sot. A ka probleme? Pa diskutim që ka probleme, sepse ne po të mos kishim probleme, nuk kemi ndërmarrë gjithë këto reforma në Shqipëri, por lushnja është në Europë, sa mirë. Ta garantoj që është në Europë. Nëse shuhet i gjë Made in Albania, lushnja është ajo që na e ka ngrit emrin si Shqipëri.
Italiane, edhe unë kam procedurë italiane tani, se dhe e them qik. Olësi, që ben nga rruga Dibrës, ande nga rruga jote, tuneli Murrizi, di gjete, jo, pysë kështu përgjithësion, sa ta lushnjarë interesohen në njerë dhe ma ta rrugës Rogozhinës. Por unë s'tu mora me të tunelet e tuja, që po bjen, atë keqen, a rruga Arbi, shikoj e se ma se karane, sa arrova ta të përmeni se si se këtu, edhe shikoj mirat e rrugrat aty tujat se si janë. Me që i këtë zonë state, por në ndryshim nga ty dhe disa deputet tjetër, unë i shket jam zjetë dyrë në lushnje, flen lushnje, 1 sekund, flen lushnje, jetojnë lushnje, nuk kam se si të flasë për qytet tjetër unë. Edhe kur spitali nuk funksionon, kur ju e keni lënë fshatin më të madh, vërtet lushnje prodhon, po jo se ju ndimoni ju se asnjë fermer shqiptar lushnjar nuk merr, po kanë ata oligarka nga Tirana. Ja prandaj ta thashun tyre. Se ato 500 milion pralla dhe ëndra që ti shikon me fërmedlu që 500 milion ëndra, janë 500 milion kallo që më kanë ata lushnjarë që ti si ndimon që si panostro kanalet, vadice dhe kulluce se mbyten për atë skrepin, atë dung fungën e tonit. E kupton se toni, se toni me të shman, me të bërë celebrime, nuk e di që me thënë shko kanale. E kupton? Unë nuk jam bërë deputet se kam celebruar Jon Velin. E kupton? Atë kishin vlaj. Kështu që, jo, se ti më themu, po që më futi mua bulevardi, ku atërë unë isha i bje lozja, i bje macës me lugo, o ti toni. Po ti mbau këte dreqat themun, se Lushja nuk ka si institucion, ta thonë gjithë deputetet e Lushnjës. S'ka institucion shtetëror, se keni qurë më fjerë, dreqet, shejtan. S'ka pra institucion. I hoqit gjykatët e prokurorin, shoku Ulësia hoqit, gjykatët e prokurorin. I sot administrativen për të punur ato në kafet anës, sepse as i punë s'bën për Lushnjën. Se problemet e Lushnjës ti du t'i vesh në fjerë, në prokurorin fjerë, në gjykatë në fjerë. S'ke as gjeti, as tatime, as targa, as patena, as dreqe, as birë. I ke dhe, orë dhe ti dhe bord e kullimit e kem fjerë. E kupton ti dhe bujësi, po gjitha qoja fjerët e fjerë. Pra lushnjarët nuk kanë asë gjë. Lushnjarët dhe një kinotatë, akoma s'pa e bëjnë, mbyllën e të kinotatit. S'ke i kanë lore, s'ka asë gjë. Për Kalamajnë, për Moshat e Trete, kini lënë atje, në mes të garit, quhet ajo. Ajo lulishtë atje, ata plejtë e shkret, kanë 3 jasë, ku dalin do të lozit domino. Tregoni ju mua për Lushnjën. Lushnjën e kini lënë mizerabël. Kaq. Jo, kanë divjak. Se di gabim, ca gjëra i di gabim. Ndëruar drejtues e seancës, tash ju të dytë na përfshit në këtë debat, ose mirë. Nuk të tha edhe ai është i bindur që ti si e euroskeptik. Po që ti e nuribeist je. Tash që ta themi si që është gjëja. Që je nuribeist je. Po prandaj. Nëse, mos haro se e mirë që Lushnja ka drejtori bujësie. Dhe kjo është gjë më e rëndësishme për atë rreth, sepse me thënë drejtën nuk funksionon vetëm Lushnja, por funksionon dhe Divjaka. Dhe vërtet është ajo linja e gjatë nga shtëpia jote deri ke kthesa e Çermës, po nga kthesa e Çermës deri në Divjak është në rregull themi. Që t'jemi në rregull. Kështu që brenda Lushnjës, brenda rrethit Lushnjës je, po deshe mund të vish edhe në Divjak. Megjithatë, që t'i themi gjërat si janë, të katëra këto marrëveshje natyrisht reflektojnë edhe përmbushje të detyrimeve dhe standardeve nga ana e palës shqiptare, dhe pa më të voglin diskutim krijojnë një hapësirë të re edhe financiare për duash, edhe fiskale, edhe konkuruse, për gjithë ata operatorë ekonomik ose jo, mbi gjitha të rinj. Njerëz që operojnë me shoqërinë civile kështu me radhë, administratat patjetër, që të vendosin një standard tjetër në marrëdhënie, jo vetëm me qytetarin, po edhe me ekonominë europiane. Marrëveshja me Francën natyrisht reflekton një marrëdhënie që nuk ka qenë kurrë midis Shqipërisë edhe Francës. Niveli i marrëdhënieve, jo vetëm në aspektin politik, po mbi gjitha në aspektin ekonomik, është i tillë që të shtyn, jo vetëm më përpara sa i takon në aspektit politik, po mbi gjitha atë ekonomik. Sot Shqipëri ka investime
të drejtë për drejta franceze, ashtu si Shqipëria është e hapur ende, akoma dhe më shumë, po prapë për investime franceze në sektorë të rëndësishëm të ekonomisë saj, siç është edhe energjia. Dhe me që jemi këtu sa i mirë, më vjen ta them që impianti më i madh i prodhimit të energjisë elektrike nga dielli, jo vetëm në Shqipëri, por në Ballkan, është eksaktësisht në kufi midis Divjagës dhe Lushnjës. Ose midis Divjagës, Lushnjës dhe Fierit, po deshe sa i mirë. Kështu që unë mendoja, a edhe shpresoja shumë që atë shenjë që investimet franceze të drejtë për drejta e kanë vendosur me një prej kompanive të tyre më të mëdha, e katërta në Francë, në territorin tonë përbashkët, domethënë, ta vlerësoja, ta çmoja apo të shtynte që ta votoje këtë marrëveshje. Ajo që unë kërkoj sot nga qeveria e Republikës së Shqipërisë në raport me Republikën e Francës, natyrisht që është marrëveshja për njohjen e sigurimeve shoqërore të gjithë atyre shqiptarëve që punojnë në Francë. Nëse me Gjermaninë e kemi këtë marrëveshje, do duhet që të shtyjmë fort përpara që kjo marrëveshje të bëjë më të mirën e mundshme për ata djemë, vajza, burra e gra që prej vitesh punojnë tashmë në territorin dhe kontribuojnë ekonomikisht në territorin e Republikës Franceze. Ndërkohë që për 3 marrëveshjet e tjera, patjetër që është e njëjta logjik, por kësaj radhe është rrirë në territor, mua më vjen mirë që të gjitha qarqet, duke filluar nga Lezhë, Shkodra, qarku i Kukësit, i Dibrës, i Elbasanit, i Korçës, përfshihen në një mundësi të tillë ekonomike edhe financiare për të konkuruar e për të zhvilluar në ato aspekte që parashikon marrëveshja. E vetmja gjë që kam po përsëri se janë vende të cilat u prekën gjatë javës që shkoj nga rregullat e reja të Bashkimit Evropian, veçanërisht nga rregullat e reja në lëvizje. Thuajse për 7 ditë me radhë nga territori për cilin foli edhe zoti Manja pak më herët, nuk doli as edhe një produkt bujësor shqiptar. Për shkak se rregullat e reja të lëvizjes brenda afatit 90 ditor preku gjithë kamionistët dhe për fat keq ne që operojmë me kamionistë huaj, kryesisht Maqedonas, Malazes, Bosnjak, ngelëm me produkte në tokë apo me produkte në magazina. Që do të thotë, do duhet që vendet tona apo vetë BE-ja të ketë parasysh faktin që rregullat e saj mos penalizojnë jo vetëm lëvizjen e lirë të njerëzve, po mbi të gjitha lëvizjen e lirë të mallrave. Dhe me që jemi në këtë pikë, duhet bëhemi gati që kjo mos ndodhë në momentin që fillon fluksi turistik. Edhe ne kemi nevojë për qarkullim të lirë të njerëzve, të mallrave, e mbi të gjitha edhe të krahut të punës. Në anë tjetër, besoj që është momenti, dhe këtu po përsëri duhet t'i apeloj qeverisë tonë, është momenti që ne të ndërtojmë një operator të transportit, po një operator kombëtar shqiptar, që mos cënohen zinxhirët e furnizimit apo zinxhirët e eksportit në momentin që ndodh një ngjarje e tillë si ajo që ndodh. Kufit u mbyllën, kamionistët hynë në grevë dhe malli apo produkti, prodhimet bujësore kryesisht që nuk durojnë, mbetën në fusha apo edhe në magazina. E fundit gjë që dua të them është, po e përsëris edhe një herë, më vjen shumë mirë që të gjitha këto qarqet në hapësirën veriore, verilindore, juglindore dhe qendrore të Shqipërisë, siç është Elbasani, përfshihen në marrëveshje të tilla, marrin një hapësirë të tillë financiare për të konkuruar me projekte konkrete që shkojnë në ndihmë të operatorëve ekonomik, të operatorëve shoqërisë civile, të administratave vendore, pra të zhvillimit rajonal në tërësi, por ajo që më bën përshtypje është që Tirana është gjithmonë e më jashtë. Dhe ky është një problem shumë i madh. Edhe me aktin normativ apo në aktin normativ që kaloi, shtesa e re që ju bë nga fondet buxhetore, veçanërisht Bashkimit të Shqipërisë, përjashtoi Tiranën. Pse jam i shqetësuar për Tiranën? Sepse Tirana po hyn në një rreth vicioz dhe po shkon në pikë të hallit. E lidhur kjo kryesisht me ndërtim.
varësia e Tiranës nga ndërtimi si sektor dhe nga parati ndërtimit po vjen duke u zgjeruar. 6.5 miliard u mbyll 2005. Kontribut në buxhet. Është gati 1/5 e buxhetit Bashkisë Tiranës. Dhe Tirana është në gjendjen që për të financuar shërbime, funksione të saj duhet të ndërtojë. Ndërkohë që në krahun tjetër ndërtimi apo ritmi i ndërtimit në Tiranë po fut në kolaps qytetin. Edhe periferinë e tij. Po e fut në kolaps. Ai fluks ndërtimi ka futur në kolaps pikërisht arsimin. Duhen njësi të reja arsimore në kryeqytet. Nuk mban më. Unë jam në një njësi që është pa shkolla, sot aktualisht, ndërkohë që janë dhënë leje për ndërtuar komplekse të larta, edhe të gjëra, të cilat do sjellin njerëz po prap në atë njësi, në njësi numër 5. Ka futur në kolaps shëndetësinë. Edhe për ja u them, njësia më e madhe sot në Tiranë, që është njësia numër 5, nuk ka poliklinik të saj. Duhet shkosh nga Selita tek 21 dhjetori për takuar mjekun specialist. Nga se ka radhë atje për ty, se mund të shkoj edhe një muaj të rishpresësh për të shkuar takuar mjekun specialist apo për të nënshkruar një recetë, që është e domosdoshme për të smurët kronik. Ka futur në kolaps transportin. Mjafton ta shohësh Tiranën në orët e pikut të mëngjesit, të drekës apo të darkës dhe e kupton që ky fluks i madh ndërtimor i shoqëruar me fluks të madh të shtuar të popullsisë, të mjeteve motorike, e ka futur në kolaps trafikun në Tiranë. Dhe në fund fare, patjetër që kemi edhe një krizë. Më thënë, e ka futur nga ndërtimi po vjen edhe një krizë e infrastrukturës që kemi aktualisht. Dilni shikoni periferinë e Tiranës shpu i bën ndërtimi i rrugëve. Një masakër e pa imagjinueshme në të gjitha fshatrat e periferisë Tiranës. Rrugë që janë ndërtuar për trafik fshati, dhe që mbajnë mijëra ton në ditë për shkak të mjeteve të rënda të ndërtimit. Janë shkatruar pothuajse plotësisht, veçanërisht këto që janë në jug lindje të Tiranës. Është një problem shumë i madh. Pastaj, që është mjedisor, ky qytet vazhdon të bëhet gjithnjëherë më i nxehtë dhe bëhet më i nxehtë edhe nga mënyra se si ne po ndërtojmë. Me pasqyra xhami që përcjellin nxehtësi brenda qytetit dhe pa lënë mundësinë që të rigjenerohet nga pikpamja e hapësirave të gjelbra apo mbi të gjitha të pemëve në këtë qytet. Pra, nga një anë kemi ndërtimin dhe rrethim vicioz që është krijuar në këtë qytet që të financohen shërbimet e Bashkisë Tiranës, do duhet që të vazhdojnë ndërtohet dhe të merret ajo taksa e ndikimin në infrastrukturë, e në krahun tjetër volumi ndërtimor në Tiranë po fut në kolaps një seri shërbimesh publike që janë dhe qeverisës qendrore, por që janë edhe qeverisës vendore, të papërgatitura për këtë fluks të popullsisë që shoqëron ndërtimin këtë qytet. Duhet ta çlirojmë Tiranën nga varësia e parave të ndërtimit. Kjo është jetike për të menduar sot e për 10 vitet që vinë, ndryshe ky qytet do bëhet i pajetueshëm. Faleminderit.